shkollës së magjistraturës flet për ora njus, pakti detar mes Shqipërisë dhe Greqisë nuk duhet të hyjë në fuqi pa miratimin e gjykatës kushtetuese. Edhe rruga Tiranë-Durrës do të bëhet me pagesë, zbulohet ofertuesi për koncesionin me mbajtjen dhe ndërtimin e autostradës, tarifa pritet të variojë nga 2 deri në 5 euro. Shënohet dita botërore e krimeve ndaj medias, 71 gazetarë të vrarë gjatë këtij viti. Meta pret përfaqësues të medias mos u dorëzoni para shantazheve dhe kërcënimeve. Të rinjtë e universitetit protestojnë, mbi 20.000 studentë dhe qytetarë të Durrësit rrezikojnë helmimin nga sëmundjet dhe ndotja alarmante e Forto Romanus. Vaksina antigripe ende nuk është përndar, duke vënë në rrezik kategoritë e ekspozuara ndaj virusit. Mjekët thonë vaksinimi duhet të kishte nisur në tetor, ndërsa ministria fillon në nëntor. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Greqisë nuk mund të firmoset pa nisur puna më parë në gjykatën kushtetuese. Sokol Sadushi shprehet se ngërçi i krijuar në gjyqësor duhet të shihet me prioritet për të mos krijuar vakiume. Për Ora News ai shprehet se në dhjetor do të nisë edhe konstituimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Si një nga gjyqtarët e kushtetuesës që rrëzoi paktin detar me Greqinë në vitin 2009, Sokol Sadushi mendon se sot sërish jemi në një fazë ku procesi është i bllokuar. Ai shpreh se nuk mund të ketë një marrëveshje me shtetin fqin pa u konstituar gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese është ajo që vendos përfundimisht nëse marrëveshja është apo jo në përputhje me kushtetutën përpara se të ratifikohet nga kuvendi. Duke mos pas gjykatë kushtetuese, ngërçi ekziston. Ndaj konstitucionalisti i kërkon komisionit të pavarur të kualifikimit që të kaloj me prioritet antarët e kedit, me qëllim që të ngrihet sa më shpejt gjykata kushtetuese. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi duhet të kaloj procesin e rivlerësimit menjëherë. Hallka e zgjidhjes së të gjithë këtij ngërçi është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, për të patur gjykatë kushtetuese, e cila nuk funksionon, dhe për të patur në vimësi dhe inspektor të lartë drejtësisë. Sadushi sqaron se me 15 nëntor duhet të mbërrin emra të rinj të kandidatëve të kedit në presidencë. Nga data 1 deri në 5 dhjetor, Metës i lindet drejta të hedhë shortin. Nëse kreu i shtetit refuzon atëherë me 10 dhjetor, shortin e hedh kryetari i kuvendit. Pavarësisht se kërkohet një proces cilësor, drejtori i shkollës së magjistraturës nxit KPK-n që t'i jap ritëm procesit të vettingut. Duhet të jetë më i shpejt procesi, nëse ky organ nuk fillon me një ritëm të tillë, ne mund të ndodhemi përsëri në një situatë tjetër që do kalojë një vit tjetër dhe do të ndodhemi në situatën e mos funksionimit të KED-s. Për situatën në shkollën e magjistraturës, Sadushi bën fajtore klasën politike. Tashmë është vonë. Tarifohet me një taks që varion nga 2 euro për automjetet e vogla në 5 për kamionët. Edhe pse zyrtarisht ende nuk është bërë asgjë publike, sipas burimeve, studimi i fizibilitetit ka parashikuar këto dy tarifa, ndërsa dy kompanitë që kanë bërë ofertën janë Alpstar dhe Trema Engineering. Tarifa e propozuar për automjetet që do të kalojnë në rrugën Tiranë-Durrës parashikohet të jetë 2 euro për makinat e vogla dhe 5 për kamionët. Aktualisht ende nuk është bërë asgjë zyrtare dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është duke analizuar projektin. Sipas burimeve, oferta e pakërkuar është bërë nga dy kompanitë Alpstar dhe Trema Engineering, të cilat parashikojnë të zgjerojnë autostradën duke e bërë ato me 6 korsi. Qeveria ka parashikuar edhe në projekt buxhetin e vitit 2019 dhënien e këtij koncencioni, duke vënë në dispozicion një shumë prej 49.1 miliard lekësh ose rreth 380 milion euro. Ekspertët e kundërshtojnë dhënien me koncencion të kësaj rruge për shkak të impaktit ekonomik që do të sillte. Kjo rrugë kërkohet që të merret me koncencion i formës BOT për 30 vitet e ardhshme. Aktualisht ky segment rrugor përshkruhet nga 50.000 automjete në ditë. Në bazë të një përllogaritjeje, në rast se ky numër mbetet i pandryshuar edhe për 30 vite, të ardhurat e firmës në rast se faturohen me 2 euro për kalim të rrugës automjetet e vogla, do të jenë rreth 1.1 miliard euro, ose më shumë se 3 herë nga investimi fillestar. Në rrugën e Kombit do të ndërtohen ura dhe mbikalime për këmbësorët. Gjatë inspektimit të punimeve, kryeministri Edi Rama shigjetoi qeverinë paraardhëse për rrugët e lëna të papërfunduara, duke nënvizuar se të ardhurat nga tarifa për këtë aks kombëtar do të përmirësojnë cilësinë e rrugës.
Kryeministri Edi Rama përfitoi nga inspektimi që bëri në aksin Kukës Morin, ku po ndërtohet një urë për të akuzuar opozitën se quante vepra të përfunduara rrugët që ende kishin mungesë të elementeve kryesor. Sipas kryeministrit Rama, rruga e kombit me financimet që do të vijnë nga pagesat e drejtuesve të automjeteve do të ketë të gjitha parametrat e sigurisë. Kryesorja është mbarojnë këto veprat e mëdha, se këto ishin plagë hapur faktikisht. Kemi tani gjithë sistemin e sigurisë krijuar nga pagesa e rrugës. Është gjë e mirë që këtu s'ka asnjë lloj ndjenje pakënaqësie, por kundrazi ka mirëkuptim plot. Ndërkohë, ministri Damian Gjiknuri tha se me ndërhyrjet e reja do të zgjidhet problemi i aksidenteve. Do kemi një sistem shumë të përshtatshëm dhe duke shmangë përfundimisht gjithë ato problematika që ka pas edhe burim aksidentesh. Fatkeqësisht ta themi, i kthehemi gjërave të cilat teorikisht e njerëzit janë shitur si punë mbaruar. Kryeministri ishte edhe në doganën e Morinit, ku tha se bashkimi i shërbimeve doganore dhe policore të Shqipërisë dhe Kosovës po eci me ritme të shpejta. Rëndësi ka që ne më në fund mas kaq kohësh po finalizojmë këtë pikën e përbashkët që të mos ketë më 2 palë kontrolle, 2 palë polici, po të jetë një pikë me kontroll të shpejt, të unifikuar. Ky projekt ka kohë që është shtruar në tryezën e diskutimit, por ka mbetur vetëm në letër. Prokuroria e krimeve të rënda ka marrë në pyetje babain e ekstremistit grek që u vra nga forcat Renea një javë më parë. Trupi i tij vijon të qëndrojë në morg derisa të përfundojë ekspertiza. Për mos e 2 orë, Prokuroria e krimeve të rënda ka marrë në pyetje Jani Kacifan, babain e ekstremistit grek që u vra nga Renea ditën e diel në Gjirokastër. Kacifa u paraqit në prokurori me kërkesë të prokurorit të çështjes, një Aziz Seferi, shoqëruar nga një përfaqësues ligjor i familjes dhe një i afërm i tij. Pranë prokurorisë më rritën dhe një grup i mediave të vendit fshinj. Mësohet se babai i 35 vjeçarit ka kërkuar zbardhjen e vrasjes së djalit. Para përfaqësuesve të akuzës, ai ka dhënë detaje në lidhje me aktivitetin e tij, si dhe takimin e fundit që ka patur me 35 vjeçarin. Ai ka kërkuar gjithashtu dhe tërheqjen e trupit për të bërë të mundur ceremoninë e varrimit. Por mësohet se Prokuroria e krimeve të rënda nuk e ka dhënë ende autorizimin, përsa kohë që grupi i ekspertëve nuk ka përfunduar ende raportin përfundimtar të ekspertizës. Ndërkohë, pas takimit që konsulli grek pati një ditë më parë me drejtuesin e Prokurorisë së krimeve të rënda, është rënë dakord që një ekspert i shtetit grek do të jetë i pranishëm në cilësinë e vëzhguesit në veprimet hetimore që do të bëhen dhe nga Prokuroria shqiptare. 35 vjeçari Kacifa u ekzekutua nga Renea në Bulerat të Gjirokastrës, pasi refuzoi që të dorëzojë dhe u përgjigj me armë efektive. Trupi i tij ndodhet në morgun e QSU-ts për ekspertizë mjekoligjore, pasi familja kundërshtoi autopsinë në Gjirokastër. Qasja e Shqipërisë në ekstremizmit të dhunshëm për përfaqësuesit amerikanë në Tiranë është e duhur. E ngarkuara me punë ambasadës amerikane Leila Moses u shpreh se është krenare që Shqipëria është partner i Shteteve të Bashkuara në këtë luftë. Në konferencën kundër ekstremizmit të dhunshëm, e ngarkuara me punë ambasadën amerikane në Tiranë, Leila Moses, tha se Shtetet e Bashkuara janë krenare që bashkëpunojnë me Shqipërinë në luftën ndaj këtij fenomeni. Moses u shpreh se qeveria e Shqipërisë ka vendosur standard në rajon për trajtimin e ekstremizmit të dhunshëm. Në nivel kombëtar, Shqipëria po vendos standardin në këtë rajon me strategjinë e saj kombëtare dhe është vendi i parë në Ballkan që jep përparësi financimit të qendrës kundër ekstremizmit. Më shumë punë midis institucioneve kërkoi zhvendës kryeministria Senida Mesi, duke nënkuptuar fuqizimin dhe modernizimin e institucioneve që luftojnë këtë fenomen. Fuqizimi, transformimi dhe modernizimi institucioneve të sigurisë dhe të zbatimit të ligjit ka një rëndësi thelbësore në Shqipëri, ashtu sikurse është e nevojshme bashkëndimi i përpjekjeve dhe ndërlidhja strategjive në këtë drejtim. Nga ana tjetër, ministri i Arsimit Lindita Nikolla u shpreh se edukimi fillon që në shkollë, ku nxënësit përballen me informacionin. Një qasje e re që jo vetëm shkollat mundsoj ndarjen e informacionit, apo të kërkoj tek nxënësit përsëritjen e informacionit, pra që është shumë e rëndësishme dhe ky është thelbi i gjithë reformës sonë arsimin para universitar, që ka të bëjë me formimin e qytetarisë. Koordinatori kombëtar kundër ekstremizmit të dhunshëm, Agron Sojati, në fjalimin e tij në këtë konferencë, falenderoi institucionet për bashkëpunimin e dhënë në luftën ndaj fenomenit të ekstremizmit të dhunshëm. Ekspertët e kundërshtojnë vendosjen e TVSH-s 6% për reklamat audiovizive. Bujar Bendo shpjegon se kjo nisëm nuk sjell asnjë efekt pozitiv dhe se bëhet vetëm për të favorizuar një grup të ngushtë njerëzish. Deri më tani reklamat e mediave audiovizive kanë qenë të përjashtuara nga tatimi mbi vlerën e shtuar.
Përfshirja e reklamave të mediave audiovizive në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar me rreth 6% shihet si një mundësi për të favorizuar një grup të ngushtë personash. Bujar Bendo, ekspert kontabël, sqaron se kjo nismë nuk sjell asgjë pozitive për ekonominë apo publikun. Nuk ka interes publik. Pra, kjo i shërben vetëm një grupi të vogël. Për kompanitë që bëjnë reklama, kjo s'është kosto, për arsye se TVSH-ja është taks, pra e ka dhe emrin vetë tatim mbi vlerën e shtuar, pra ky 6% do rimbursohet nga kompanitë. Pra, në një farë mënyrë nuk është se i bëhet keq, i bëhet mirë, por vetë kompanitë audiovizive do kemi raste që mund të shikojmë që të kenë dhe rimbursim të TVSH, për arsye se do blejnë me 20% dhe do shesin me 6%. Kjo nuk është e drejtë. Sipas Bendos, aplikimi i TVSH-s 6% për reklamat ndërlikon zbatimin e skemës. Ligji duhet të përdori një shkallë tatimore dhe sa më shumë përjashtime fusim në ligj, aq që më të ndërlikuar e bëjmë atë. Ky vendim i qeverisë vjen në një moment të papërshtatshëm për mediat, pasi nga të dhënat zyrtare rezulton se ka pasur një rënje të ardhurave për vitin 2017 dhe kjo lidhet direkt me reklamat. Edhe pse në prag të sezonit të dimrit, vaksina antigrip ende nuk është shpërndar. Burime pranë Ministrisë së Shëndetësisë thonë se shpërndarja do të bëhet brenda nëntorit, por mjekët shprehen se vaksinimi duhet të kishte nisur që në tetor. Vaksina antigrip ende nuk është shpërndar për vendin ton, donse ndodhemi në prag të sezonit të dimrit, ajo nuk gjendet ende në qendrat shëndetësore. Nga muaji tetor deri në fund të muajit shkurt mars, sipas udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vendet janë në rrezikun e përhapjes së virozës. Mirë po burime pranë Ministrisë së Shëndetësisë informojnë se kjo vaksinë do të shpërndahet brenda pak ditësh, edhe pse fatmirësisht në këtë periudhë nuk ka një fluks për këtë influencë, mjekët pohojnë se raste me grip ka thuajse çdo ditë. 2 raste në ditë, të 10 vizita, domethënë rastet kanë qenë të pranueshme për sezonin. Raste të lehta pa shenja, pa komplikacione, pa temperaturë të theksuar, thjesht me rruf, me shenja domethënë shumë të përballueshme. Sipas mjekut Hasanaj, vaksinën antigrip duhet ta kryen më së shumti fëmijët, por edhe të moshuarit. Zakonisht vaksina aplikohet para fillimit të sezonit gripit. Grup moshat janë domethënë fëmijët, çfarë lloj moshe domethënë, deri në moshën 18 vjeç, edhe të moshuarit që kanë sëmundje kronike, që vojnë nga sëmundjet kronike, domethënë hipertension, diabet, që ata kanë të vështirë që ta përballen gripin, simptomat e gripit. Përpos fëmijëve dhe të moshuarve, këshillimet për kryerjen e kësaj vaksine kanë qenë edhe për personelin e mjekëve, por edhe të mësuesve, pasi janë në kontakt të vazhdueshëm me grupe të mëdha. Referuar të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, 650.000 persona humbasin jetën çdo vit për shkak të gripit. Ndërsa barnat e skaduara kanë përplasur sërish Partinë Demokratike dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Deputeti Spahia akuzoi ministren se i shërben mafjas e ilaçeve, ndërsa në reagimin e saj, Manastirliu siguron qytetarët për barna të kontrolluara. Partia Demokratike ka risjellë sërish në vëmendje çështjen e medikamenteve të skaduara që sipas saj ndodhen në depon farmaceutike të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Në daljen e radhës nga Selia Blu, deputeti Bar Spahia akuzoi ministren Manastirliu se i shërben kompanive private farmaceutike, të cilat duke ia dhuruar barnat në prag skadence QSUT-s kurse në fondet për asgjësimin e tyre. Ka lejuar të skadojnë ilaçet që ka gjetur në depon farmaceutike të spitalit, duke bler vazhdimisht me tendra të dyshim dhe duke pranuar si dhurat barna me afat të afërt skadence, asgjësimi të cilave ka kosto shumë të lartë. I menjëhershëm ka qenë reagimi ministres Manastirliu, e cila thekson se në qarkullim nuk ka barna që kanë kaluar afatin e skadencës. Për herë të parë nga 2014 vendosëm që në çdo kontratë blerje barnash në QSUT të përfshihej një klauzole posaçme në rast mos përdorimi për arsye objektive të medikamenteve, duke sjellë si pasojë afrimin e skadencës, shoqëria furnitore duhet të marrë masa për tërheqjen e medikamenteve dhe zvendësimin e tyre me të njëjtin artikull, me afat më të gjatë skadence. Po kështu edhe për spitalet e rretheve nëpërmjet marrëveshjes skuadër të bërë për herë të parë në vitin 2018, ne kemi siguruar blerjen e barnave sipas sasive të kërkuara nga spitalet. Ministria sqaron se është hapur procedura për asgjësimin e barnave të skaduara dhe të akumuluar në magazinat e QSUT-s prej vitit 2009.
Studentë e Universitetit të Durrësit kanë dërguar sot një ultimatum institucioneve për t'i dhënë zgjidhje çështjes së ndotjes në Porto Romano, ose në të kundërt paralajmëruan protesta. Në krah të banorëve të zonës, ata kërkuan mbylljen dhe rehabilitimin e plagës më të madhe midisore në qarkun e Durrësit. Grumbullimi dhe djegja e plehrave në Porto Romano nxorri në protest studentët dhe stafin akademik të Universitetit të Durrësit bashkë me banorët e zonës. Duhet të bashkohemi të gjithë për ta mundur këtë vështirësi që na ka dalë. Vend grumbullimi mbetjeve ndodhet vetëm disa qindra metra nga korpusi universitar dhe tymi toksik është kthyer në shqetësim dhe rrezik potencial për 20.000 studentë dhe mijëra banor të zonës. Sidomos mëngjes herët ku zjarri është dhe më i dëndur, tymrat vijnë direkte në klasë dhe në auditor dhe vjen një jashtëzakonisht shumë e rëndë. Ndaj këtë të premte lan orën e mësimit dhe në krah të banorëve të zonës kërkuan zhvendosjen e vend grumbullimit të mbetjeve larg zonës së universitetit, pasi siç thonë po marrin dije, por edhe sëmundje. Çdo ditë më shumë po bëhet, le të themi, kancer për ne. Bashk kishin hartuar dhe një deklarat ku i kërkojnë Bashkisë së Durrësit, Ministrisë së Mjedisit dhe Qeverisë që të mbyllin vend grumbullimin e cilësuar të paligjshëm prej vitit 2015. Nëse do na vini në fakt në shpatulla pas murit për të zgjedhur dijen apo jetën e shëndetshme, të jeni të sigurt që gjithë këta studentë këtu po edhe shumë të tjerë do të zgjedhin jetën. Dhe nëse zgjidhja nuk do vi nga paralajmërimi i studentëve, zgjidhja do vi nga gjykata. Në muajin qershor, pas mbledhjes së qeverisë në Durrës, kryeministri Edi Rama inspektoi zonën dhe premtoi transformim të plagës mjedisore. Bashkia ju përgjigj me shpalljen e emergjencës mjedisore, por prej asaj kohe asgjë nuk ka ndryshuar. Veç Porto Romanos, një tjetër plagë mjedisore është hapur në Sukth. Në takimin e zhvilluar me gazetarë dhe drejtues mediash, presidenti Meta inkurajoi gazetarët të kryen me guxim punën e tyre. Ai tha se cënimi i të drejtave të gazetarëve është cënim i themelit të demokracisë. Presidenti Ilir Meta inkurajoi gazetarët që të vijojnë me profesionalizëm dhe guxim punën në kërkim të lajmit parën prej shantazheve. Në takim me përfaqësues të medjave, kreu i shtetit theksoi rëndësinë që ka liria e tyre si nga të drejtat themelore të sistemit të demokratik. Duhet të respektohet rigorozisht integriteti profesional dhe njerëzor i gazetarëve dhe askush të mos intimidojë dhe për asnjë arsye këtë integritet profesional dhe akoma më rënd personal. Kreu i shtetit apeloi sërish institucionet e drejtësisë që të zbardhin sulmet ndaj gazetarëve dhe të vendosin para përgjegjësisë autorët e tyre. Çdo vonesë në këtë drejtim do të ndikojë negativisht në klimën e lirisë së shprehjes në vendin tonë. Mosdëshkimi i krimeve kundër gazetarëve duhet të marrë fund një herë për gjithmonë. Asnjë gazetar i Shqipërisë nuk duhet të rrezikohet jeta për të raportuar lajmet. Asnjë gazetar i Shqipërisë nuk duhet të rrezikohet vendi i punës për të raportuar lajmin e vërtetë. Kërkesat e gazetarëve për azil në vendet e Bashkimit Evropian, presidenti i cilësoi tronditëse. Deklaratat Meta i bëri në kuadër të ditës ndërkombëtare për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë së dhunës ndaj gazetarëve. 71 gazetarë dhe punonjës të medias janë vrarë në mbar botën gjatë vitit 2018. Sot në 2 nëntor, kur shënohet dita ndërkombëtare e OKB-s për t'i dhënë fund mosndëshkimit të krimeve ndaj gazetarëve, shoqëria civile dhe organizata ndërkombëtare nxisin autoritetet i japin drejtësi për krimet dhe dhunën ndaj gazetarëve. 2 nëntori shënon ditën ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara për t'i dhënë fund mosndëshkimit të krimeve ndaj gazetarëve. Në këtë ditë tërhiqet vëmendja për shkallën e ulët të dënimit të krimeve të dhunshme ndaj gazetarëve dhe punonjësve të medias. Më 2 nëntor, organizata dhe individ në mbar botën inkurajohen të flasin për rastet e dhunës në vendet e tyre, ndërsa i nxisin autoritetet të japin drejtësi. Sipas Komitetit për Mbrojtjen e Gazetarëve, vetëm gjatë vitit 2018 janë vrarë gjithsej 71 gazetar dhe punonjës të medias. Një deklaratë e Këshillit të Bashkimit Evropian thekson se asnjë rajon i botës nuk ka imunitet nga fenomeni, ndërsa kujton rastin e vrasjes së gazetarëve Daphne Galizia dhe Jan Kuicak në bllokun evropian. Deklarata bën thirrje gjithashtu për hetimin e paanshëm të vrasjes së gazetarit saudit Jamal Khashoggi. Ndërkaq zyrtarët turq mendojnë se trupi i gazetarit të vrarë Khashoggi është tretur në acid pasi është coptuar. Në raportohet se princi saudit i kurorës, Muhammed bin Salman, nuk ka thënë Shteteve të Bashkuara se gazetari ishte një islamik i rrezikshëm. Një zyrtar i lartë turk ka shprehur dyshimet se trupi i gazetarit të vrarë Jamal Khashoggi është tretur në acid pasi është coptuar. Këshilltari i presidentit, Yasin Aktaj, tha se i vetmi konkluzion i logjikshëm është përbërja e trupit për të mos lënë asnjë gjurmë.
Kritiku jashpër i princit saudit kurorës, gazetari Khashoggi u vra dhe trupi i tij më pas u coptua më 2 tetor. Megjithatë, deri tani nuk ka asnjë provë që të mbështesë pretendimet se trupi është tretur në acid. Ata e coptuan trupin për ta pasur më të lehtë ta tresin kufomën, i tha zotja Ktajt përditshme hyriet. E fejuara e gazetarit, Hatixhe Cengiz, u bëri thirrje udhëheqësve botëror në një editorial të përbashkët në 5 gazeta, përfshirë The Guardian dhe Washington Post, që të nxjerrin përpara drejtësisë urdhëruesit e vrasjes, ndërkohë raportohet se princi saudit i kurorës, Mohammed bin Salman, u ka thënë Shteteve të Bashkuara se Khashoggi ishte një islamik i rrezikshëm. Zyra e presidentit publikoi emrat e 34 kandidatëve për t'u emëruar në funksionin e kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit. Në listën me 34 emra bie në sy ish ministrat Shkëlqim Cani dhe Anastas Angjeli, ish kreu i Shishit Barisha Qiri, por edhe gjyqtarja Vitore Tusha. Në listë gjenden edhe emra prokurorësh dhe juristësh të njohur. Sipas njoftimit të presidencës, kandidati që do t'i propozohet Kuvendit të Shqipërisë për t'u zgjedhur në pozicionin kushtetues të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit do të përzgjidhet në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin e brendshëm dhe do të publikohet brenda afateve ligjore. Njësit vendore të majta dhe të djatha janë ankuar për buxhetin që u është vënë në dispozicion për vitin 2019. Ka reaguar Ministri Ahmetaj. Buxheti që ekzekutivi ka parashikuar për pushtetin vendor në vitin 2019 është konsideruar i pamjaftueshëm prej kryetarëve të bashkive. Shumë se 1210 rrugë, më shumë se 30 rrugë rajonale, pse jo dhe kombëtare, 0 lek financim. Kemi pyje, më shumë se 120 hektar, 0 lek. Unë nuk jam i preferuar i Ministrit të Financave. Por për Ahmetaj ndarja e fondeve është bërë sipas nevojës dhe jo me radar politik. Patjetër që nevojat janë të mëdha, nuk diskutohet. Patjetër që kemi nevojë edhe t'i kolaudojmë edhe formulat në vazhdimsi. Kreu i financave paralajmëroi bashkitë që të shlyejnë detyrimet e prapambetura ose në të kundërt do të përfitojnë më pak fonde nga buxheti. Nuk do të shlyejeni detyrimet e prapambetura që keni si detyrim ligjor në bazë të atij skeduli që kemi rënë dakord. Qeveria i ka kërkuar autoritet Parlamentit të preki transferten e pakushtëzuar të përgjithshme. Përfaqësuesit e bashkive kanë shprehur rezerva edhe për zbatimin e taksës së re mbi pronën, madje për vonesat kanë bërë shkaktare Ministrinë e Financave, por Ministri Ahmetaj shprehet se pas 1 janarit nuk do të ketë më tolerime. Ne jemi të qartë në këtë pikë. Data 31 dhjetor është përfundimi i afatit tranzitor. Vetëm kërkesë që kemi për të na thjeshtuar këtë proces është transferimi sa më shpejt i dënave që Ministria e Brendshme ka nga projekti i mbledhjes dënave. Shërbimet notariale tashmë do të jenë tërësisht të digitalizuara. Duke filluar nga 1 janari, të gjitha zyrat notariale nuk do të kenë më nevojë të komunikojnë me shkresa zyrtare me institucionet shtetërore. Duke filluar nga 1 janari i vitit që vjen, zyrat notariale do të kenë akses për të marrë informacion online në të gjitha zyrat shtetërore, që ofrojnë shërbim për qytetarët duke shmangur në këtë mënyrë shkresat zyrtare. Platforma e posaçme elektronike është krijuar me financimet e vet noterëve dhe e mbështetur nga qeveria. Kryetaria e Dhomës Kombëtare të Noterisë Mimoza Sadushi shprehet se kjo platformë do të modernizojë më tej shërbimet notariale, e cila tashmë është plotësisht e digitalizuar. E falenderoj kryeregjistruesin e Republikës për këtë mbështetje dhe mirëpres formalizimin në nivel teknik të komunikimit që presim të stabilizohet brenda këtij viti midis 2 sistemeve tona elektronike. Më vjen mirë që dhe Drejtoria e Përgjithshme Parandalimit të Pastrimit Parave e ka mirëpritur këtë projekt dhe është e gatshme të bashkëpunojë për implementimin e tij. Kreu i Zyrës Qendrore të Regjistrimit të Pasurive të Paluajshme, Valdim Pietri, tha se ka marrë të gjitha masat për mundësimin e këtij shërbimi. Zyra e Regjistrimit të Pasurive të Paluajshme, fal këtij bashkëpunimi që kemi dhe marrëveshjen e shkruar më herët, përveç statusit juridik të pasurisë, bën në dispozicion edhe pasqyrën e përdorëritjes së tatimit mbi të drejtën e kalimit të pronësisë. Noterët paraqisin kërkesën e tyre online tek operatori i ZRPP-s nëpërmjet sistemit elektronik ALPS-RE. Ndërsa përfaqësuesja e Akshit shprehu mbështetjen që do të japë ky institucion Dhomës Kombëtare të Noterisë në kuadër të digitalizimit. Dion të ndërtojnë të tjera ura komunikimi në nivele të tjera institucionale, do të inkurajojnë çdo projekt që synon lehtësimin e komunikimit dhe do të qëndrojmë fort misionin që kemi ndërmarrë.
Pjesë e platformës do të jetë dhe zyra e pastrimit të parave.